Okej, kënaqësi e madhe që sonte i kam S'di ça me thonë për këta, e dini jo vetë. Zonjën Mirie Braha dhe Naim Abazin. Po dhe ta shpejt që e do me Naimin. Po dhe. Ky Naim Abazin koft, djali i mirë, djali i mirë, ka me ra në grek. Ka qenë një femër në ulën në rreshtin e parë edhe ma ka bo me gisht që ka me të mitë, këmë ta nuk. Dhe unë s'fitoja kurgjo. Miria i ka fitu 3.000 dolar. Unë e dal gjithmonë e fundit prej kazinos. Ama Po në të kësaj na e hupa. Ai, ai ka fut në burg në herë kështu në burg. Po fut në dy, dy tre ditë që janë konë. Jeze si bora në bjeshke, je, keqe si molla në vjeshte, kjo është... Mull një herë mu dhe Mirin, po dhe Gilin na kanë dënue me pare dhe me burg. Pas një arano të vjetër se...